është kjo formula, a është kjo mënyra për të imponuar dhe a do të arrin të zgjidhin diçka? O tani për tani nuk ka instrument tjetër nga ana opozitës në lidhje me qëndrueshmërinë e saj dhe përballimin e izolimit parlamentar që ka realizuar majoranca në këto dy vite të fundit. Unë them se është një rast tipik i dominimit të numrave mbi zgjidhjet, mbi politikën dhe mbi arsyen. Majoranca nuk do t'ja di për shkak se ka një majorancë parlamentare të mjaftueshme për të realizuar pothuajse diku te 70-80% të gjitha propozimeve të veta dhe të gjitha objektivave të veta, qoftë të qeverisjes, po qoftë edhe të aksesorëve tjerë të qeverisjes dhe të politikës. Qa do të thotë se ata nuk e kanë ndërmend ta dëgjojnë opozitën, të paktën deri tani nuk kanë dhënë asnjë shenjë se kanë ndërmend ta dëgjojnë opozitën. Ndërkaq që opozita po vijon qëndrueshmërinë e saj në parlament dhe mendoj se do të vijojë edhe në ditët e tjera të bëjë të njëjtën gjë. Problemi por ajo po vazhdon ta bëjë këtë gjë duke bartur bashkë me rezistencën, bashkë me protestën, bashkë me tensionin, edhe një problem, domethënë një problem të cilin duhet të atakojë dhe duhet ta zgjidhë në vijim për gjatë ditëve që vijnë. Dhe problemi është komunikimi i protestës me qytetarët. E kemi vënë re që Partia Socialiste majoranca në parlament mbyll shfaqjen. Nuk lejon që shfaqja të shkojë më shumë se sa 20 minuta. Domethënë nuk do teatr, nuk do ekzibicion. Nuk e do këtë gjë jo për ata që janë brenda, as për palën tjetër, nuk është shqetësuar edhe nëse do kryen procedurat parlamentare, është shqetësuar për mesazhin i cili mund të qarkullojë shumë lehtë përmes tensionit parlamentar tek qytetarët. Pra, zhvendosja e tensionit ose zhvendosja e çështjeve nga parlamenti në rrugë. Dhe me këtë ajo ka zgjedhur, domethënë është një zgjedhje teknike, por një zgjidhje teknike e cila ka pasoja ose krijon pasoja për opozitën dhe marrëdhënien e saj me qytetarët. Opozita duhet të gjejë mënyra që ta përçojë tensionin që ka krijuar në parlament, problematikat që ka ngritur në parlament tek qytetarët dhe tek grupet e interesit. Zotë Neza, ku besoni se është ngërçi ose më saktë çfarë propozojnë në këtë drejtim? Cili është kanali i cili mund ta çojë opozitën tek njerëzit? Në fakt për çudin ton dhe tuaj, ndoshta një pjesë eksponentëve të Partisë Demokratike në këto ditë vështira për ta po e quaj, e kanë pranuar një lloj kompleksimi të opozitës për atë që mund të jetë si feedback që mund të marrin nga rruga ose reagimi qytetar për të solidarizuar me protesta. Që do thotë se është një mjet pengues për të shkuar në rrugë dhe për të rritestuar veten. Atëherë çfarë mundet ndryshe? Parlamenti jo, bojkoti jo, protesta në rrugë jo, atëherë si shkohet? Ky ngërç ka burimin tek vet historia viteve të fundit të Partisë Demokratike, tek gjitha problematikat që ka patur dhe pamundësia deri ditët të fundit për të njësuar në zarin e tyre politik dhe në zarin e tyre parlamentar. Kjo e ka bërë që mesazhi, okay, mund dalë një mesazh shumë i rëndësishëm për qytetarët nga opozita, por në një farë mënyrë ai si thuash ndahet ose coptohet përgjatë përthyrjeve që vetë opozita ka tek elektorati. Ndoshta vetja mënyrë do të jetë që bashkë me tensionin që krijohet në parlament, opozita mund të krijojë edhe një dhomë tjetër, si thuash, një dhomë që mund të jetë dhoma opozitës përmes të cilës atë tensionin dhe pamundësinë për të komunikuar apo për të dëgjuar nga majoranca ta përkthej tek kjo dhoma e saj, ta përkthej në propozime politike dhe në propozime të cilat në një farë mënyrë janë afektive ose tërhiqen, domethënë edhe absorbohen po edhe tërhiqen nga ana e elektoratit ose qytetarëve të zakonshëm. Pra, ju po flisni për punë, për alternativë, propozime dhe ide dhe jo vetëm kjo formë kontesti ku kërkohen të drejta dhe protestohet e bojkotohet. Po, në fakt jo që propozoj unë është ka një problem, edhe kjo ka një problem me vete për shkak se mund të shërbej edhe si inhibitori i tensionit dhe rezistencës së opozitës. Domethënë kemi rezistencën, po kemi edhe atë zonën e paqes ose zonën e komunikimit me qytetarët ku majoranca zë një vend më të vogël, domethënë ose përplasjet me majorancën zë një vend më të vogël. Po megjithatë unë shpresoj dhe ndoshta opozita është në gjendje që të ruajë presionin ndaj majorancës dhe ndërkohë të arrijë të ndërtojë këtë kanal komunikimi me qytetarët. Do jetë e vështirë që tensionet brenda parlamentit, bllokimi i parlamentit, të cilat janë të vetmit mjete që mund përdor opozita të krijojnë output të dobishme për opozitën nëse të gjitha këto aksione që bëhen brenda parlamentit nuk perceptohen në të njëjtën masë, në të njëjtën mënyrë dhe me të njëjtën përgjegjshmëri dhe alert edhe nga qytetarët.